Një parti politike e cila është formuar në Kosovë, si është Lista Srpska, është parti politike e etnitetit serb, e cila fatkeqësisht nuk e njeh shtetin e Kosovës, ndërsa Kosovën e konsideron si pjesë të Serbisë, e cila është formuar me iniciativën sponsorizimi mbështetjen dhe përkrahjen që jep direkt Beogradit zyrtar. Kjo parti politike fatkeqësisht është prezent, do thotë, në institucionet qendrore, parlament dhe qeveri. Dhe fatkeqësisht ato parti politike të etnitetit serb, të cilat janë lojale ndaj shtetit të Kosovës, do thotë janë pa fuqi dhe të pandikueshme tek minoriteti serb i cili jeton dhe vepron, do thotë, në Kosovë. Në këtë rast kjo parti politike e cila në deklarimet dhe qëndrimet e saj dhe veprimet e saj politike, jo në pak raste, do thotë, veprimet e saj kanë qenë në dakordim të plot me interesat e Serbisë, mirë po nuk kanë qenë në dakordim të plot me interesin publik të qytetarëve të Republikës dhe interesin shtetëror të Kosovës. Në këtë rast, konsideroj që një prej shkaktarëve që kanë ndikuar që kjo parti politike të ketë ndikim dhe të fuqizohet jashtëzakonisht shumë edhe brenda institucioneve të Kosovës, e cila vepron konform interesave të Serbisë. Në këtë rast, një pjesë të përgjegjësisë dhe të fajin duhet të marrë përsipër edhe partitë politike në Kosovë, të cilat faktikisht për shkak të kalkulimeve të interesave të tyre politike për të kriju mundësinë për të marrë votat e mjaftueshme në kuadër të kuvendit të Kosovës për çështjet të pushtetit, jo në pak raste kanë kërkuar mbështetje dhe përkrahje prej kësaj partie politike, e cila faktikisht sot i ka 10 deputet në kuvendin e Kosovës, dhe në këtë formë është kriju mundësia që kjo parti politike të bëhet edhe pjesë e qeverisë dhe ndikimi i saj politik të jetë evident prezent në kuadër të institucioneve qendrore shtetërore, jo vetëm në Parlamentin e Kosovës, po edhe në kuadër të qeverisë së vendit. Në këtë rast, shoqëria, institucionet e Kosovës, sidomos partitë politike, nuk duhet të bëjnë kalkulime duke marrë referencë premis, dhe thotë, pushtetin dhe të drejtohet të kësaj partie politike për të marrë edhe mbështetjen e saj politike, për të krijuar mundësi për të marrë, për të bërë, dhe thotë, votat e mjaftueshme, për të marrë pushtetin, për të formuar qeverinë, por partitë politike shqiptare në veçanti duhet të krijohet mundësia që të kenë bashkëpunim më të afërt me ato parti politike të etnitetit serb, të cilat janë lojale ndaj shtetit të Kosovës, të cilat e njohin Republikën e Kosovës, në kuptimin që të përhapet më tepër ndikimi i tyre, do thotë, dhe të krijohet mundësia që ato të jenë më përqyese në aspektin e ndikimit dhe reflektimit politik tek komuniteti etnik serb, do thotë që gradualisht krijohet mundësia që votuesi serb të orientohet nga ato parti politike të cilat, do thotë, janë lojale, do thotë, ndaj shtetit Kosovës. Kjo parti politike, siç është Lista Srpska, e cila ndikimi i saj, do thotë, reflektimi i saj i fuqisë politike është prezent në vazhdimsi, jo në pak raste, do thotë, i ka shkaktuar të lartë të probleme, do thotë, interesit publik shtetëror të Kosovës. Dhe vetë prezenca e saj, do thotë, në kuadër të institucioneve qendrore të Kosovës, qeveri dhe parlament, dhe ndikimi i saj që ka, manifestimi i ndikimit politik që ka në kuadër të institucioneve, do thotë, është faktikisht në kontekste negativ për shkak që veprimet dhe deklarimet e saj politike, veprimet e saj politike, do thotë, nuk shkojnë në dakordim me interesin publik qytetar të Republikës së Kosovës, po çështja e këtij parti politike, do thotë, është e formuar dhe i dirigjuar direkt nga Beogradi dhe i shërben interesave të Serbisë. Atë siç dihet se Serbia, do thotë, sot kësaj dite, edhe në konstitutën e saj, Kosovën e konsideron si pjesë të saj, dhe Lista Srpska thjesht është mjet politik i Serbisë, e cila në veçanti edhe përmes kësaj partie politike, e cila ka ndikim në institucionet qendrore, parlament dhe qeveri, dëshiron që të realizojë brenda mundësive interesat e saj, jo në dakordim me interesin publik të Kosovës, po në dakordim plot me interesin politik të Serbisë.